Në Maminas, kohët e fundit ka filluar veprimtarinë e biznesit një lokal modern, i cili ndodhet në kryqëzimin e rrugëve Tiranë-Durrës dhe Maminas, Gjiri i Lalsit, zonë turistike me mjaft frekuentim në të gjitha stinët e vitit. Hoteli Arli International ka sjell një standard të lartë në strukturat akomoduese të turizmit bregdetar në zonat periferike të qytetit turistik të Durrësit. Me strukturë krejtësisht moderne, sipas kërkesave të përparuara të Bashkimit Evropian, hoteli ofron për klientët shërbime cilësore në mjediset e bar, restorant dhe pasticeri. Me një staf të kualifikuar shërbimi në restorantin Arli, klientët mbeten për erë të kënaqur nga ushqimet e freskëta që u ofrohen me gatime si tradicionale të zonës, ashtu edhe gatime me produktet e mishit dhe të detit. Po ashtu edhe me çmimet e përballueshme lehtësisht nga të gjitha shtresat. Amatorët e verrave kanë mundësinë që të shijojnë verra cilësore të kantinave me emër të vendit, si dhe markave të shquara të prodhimeve europiane. Master shefi restorantit Jemin Xhafa tregon për numrin e madh të shërbimeve që merr klientela prej tyre. Kemi pjesën e peshkut, pjesën e mishit, i kemi të gjitha, nuk është se mungon. Janë pjesa e zonës që është këtu, që është tava, baltës, mishi, qingjit, bërdzola, bifteku, gjitha ushimet. Kemi edhe pjesën e peshkut që kemi peshk të freskët, si që janë kocë, levrek, dentali, peshkatriqja, gjuza e gjitha gjërat e tjera ditit. Përveç klientëve nga Tirana, Durrësi dhe zonat të tjera të vendit, lokali frekuentohet shumë edhe nga tuhuajt edhe nga emigrantët tanë, të cilët mund të kënaqen në këto lokal shijet e tyre preferenciale. Xhafa rendit një listë gjatë asortimentesh që gatuan për ta. Kemi kuzhinë tuaj italiane, siç është kuzhina italiane që njihet në gjithë botën, risotto, linguini, frutadeti, pasta freska, peshk ndryshëm, role peshku, carpaccio e gjitha gjërat e tjera. Lokali ka salla moderne me rreth 150 vende dhe mund të arrijë të përballojë çdo fluks. Kemi 150 vende poste dhe jemi të kompletuar si staf, harrim përballim dhe fluksit. Hoteli Arli International ka dhe një parkim me kapacitet të madh për klientelën.